Könnyű tudom a könnyű kémér, ami szeretne kém kosztivíjúni a meci pasdóim. Szenne... ...offerom... ...piszestot. Great... ...massakr ktona. Po afrom... ...pieses... ...matronen... ...nket loj... ...tu me thonë se cila... ...qëri të dek, zinja, ka dole... Adore! Adore, pështarja në më standin. Ton të dek. Ton e dim se kur pi afron fundit në i lojës është ma zërë dhe ma zërë. Neve në vynë veç me gjetë një rrugë. E, po këtona e kom... Aha! Vitë ka dore, që tu i kom pashtiu në nanija, zdi që shkëm... Kare s'kem luj që to. Ne, hyp. Hyp më slej. Qash. Ale, dhe shtu hyp. Qash, tu zemre e me dhe shtu hyp. Do t'mi gjetë rrug. Checkpointin e murem. Ta shëllë me navra vazhdojnë pishtuj. Jom... Qeshe, e njësi me madhonon. What's this then? Valiant hero? Battle-scarred veteran of the campaigns. Drop your swords. Kill you where you stand. Get him! Get that traitor! Yeah, don't let him talk to you like that. Have him! Oh, but did he have a shot? Donna, check, check. Teach that little shit a lesson. That strike you on drone, da? Ja marim shpirtin njonit. Tëna ja marim në tjetërin. Qashtu. O, shumë jeni e! Shumë jeni e! Më kini nëzon vetën së. Më kini nëzon vetë e! Ja marrë shpirë një shti. Shartë marrë një shtirë t'i një. Pse bre vlo? Që ka që forë t'u bënë t'ju mërë vlo? Ku me bënë më sëllëmuj ma shumë që si? Qashtu? Kukus, s'ko ma si ik shpia. Mo mërë se kështu ja morë shpia t'in ljendin, mërë. Ljendin ja marë edhe që ti shpia t'in ej, sa t'forësa. Del, del, që ashtu. Hade edhe këto mbas, ta shta dyt. Se mi ka qitë që ka që t'fort. Shumë fort i ka qitë ej. Qas... Qas, të merë janë. Ere, shti. Shpërsa e gardin. Qas, shë. Unë e këtu. Unë e këtu, a ka mu? Ishtë duhet pak pja ndalë zonin se më shurdoj, a? Unë e këtu. Duft janë dalë pak zonin se më ka shurdu. Ku duhet ash me shku të rëgomni? Ishtë më stanë, ku e? Ku e ti që pëm falim dëru? Ku e mëre, bëq? Ka shku e nëjlë të në. Qa? Qa ashtu? Kej qëll je, na? A bon më mbush, vloj, kësbija, shpota, qa kohë që tu? Mush mësë më flej, me XP, me boost, me krejt. Pse kur t'na vinë ma shumë vetë. Ha. Ta shpas na unë më shtarë më marë. Shefë që tu. Që qëfar qërë je. O qërë. O qërë. Po ta bëj me dorë edhe nuk pëm shaj o qërë. I'm gonna have to stay off the streets if I want to avoid trouble.
Qa, ashtu, du me thonë, du të... Qere, ku jënë këto i... Steam Lady, do. Qa, ashtu... Që shukon kjo me qelë këtë sistem? Me një pull. Aha. Am gjete ta? Am gjete ta? Am gjete ta? Pse po mjep, shtash... Ka 3-4 soldate nej. Vesh tja omar shtyme që s'kan shil. Tja omar shpirtin kështu, këta që s'kan shil. Mas pari shkojnë. Qe, që dora shkojnë. Hajde, ta na mere me këta me shilda. O, su mbrojt am falja, po mu edhe pa mbrojt. Qe, a i kolega ju dish. A do nërë tja? Hajde. Ooooo, të fort bre qëta? Theja. Mëtë ma mërja shpirtin. Qa, shtu, kukun, kukej. Në kuk, ako mo, qërë një myta edhe. Por i qështu që qëtë, qëllë, s'na mungon kur gjo heq, pak energji për na mungon për s'kem që ka me bo. Kjo dhe keq. Pak energji po na mungon herës në helë. Ku duhet rruga qëtash? Ku po na qojnë qëto rrugë? Ku po na qojnë qëto rrugë? Pi qëtu i tërdhen, këtu poshtë nështë na qënë, po. Shrip më në kalli. Ku vlo që shkallat një me? Pip shkallave. Pip shkallave o njeri pa edukat. O njeri eger. Jo dini se gjithë mund këm pasif me qësi me përdorë. Oj, up there! Take cover! Ka një api u vim këtyne, jo ma shumë që e. Ta shkëthojna edhe ka ti, edhe ka ti. Që që? A, dikush ma nxejti turqesht. Del, del. Del, a ka mo? A ka mo? S'po sha mo? A po shri ju nejqka? Krej po gjeti pastrova. Nese, nese, isha marr me ta... është tja fusa e të shatësina. Nese... Nëse si shkojnë që kjo qëtu, une isha shku mati, po ko mujtë edhe me qësi. Ka përcen marrë vla, pëse s'po ka përcen. Ej, qëfar loje, a duhet gjithë në rrugë une me dalë për me shdruj poshtë, pëse s'bon me këci une pak piparit këtë. Nuk e theja, s'ko me në skurqo heqë. Mush XP-a, XP-a i mbushën daj do? Ku po shkon t'jo babë? Që there is, ku jo mërë vla? A jeni t'u arë? Stand down, or die! Stand down? Që një ofrej! Që një për ofrej! Nuj, a do më da marë shpirti nuj si peshkit! Që që? Shkoj shpirti si kur peshkit që? Shkaj, a ka mo? A ka mo? S'pas ka? Edhe 4-6 gjete i kom. Ku jeni mërva? Ku vla? Ej, veç një minut për të mishtu. Veç një minut për të mishtu. Nuj, atë një nuj, që është kja që po fitran? Nuj. Rështë një nuj, mërë. Sa të zarkë, brej, nuj. Mërë ja shpirë ti nuj qenit. Qa ashtu? Prej e krytë. Edhe si. Qërë kjo basit. A, shpinda, jao.
Μος βρτίτ, μπρε, στάσκω μετά μόνος πίτι, σκύμε βρτίτ, είσαι. Μετά μόνος πίτι μου. Άιντε. Σότ φόρτιο, ναι, σμούμενοι με βεσού, πω, ναι, γεν, πήγαινε δόπκτουν με. Σόμι φόρτ. Πομαθαίνει. Πομαθαίνει. Τσουκί, τσουκί, πασχαόν και δυσικά. Τσάχ το μέρι ασπίρθιν. Α, τσάχ. Άντα. Τάσ, κούρι παστρούμ, τσιτά. Πώς χωρίς παιζέν βέντιν. Ρούγεν που με σκούτε family villa. Πω πω πε, θα είμαι μια ρε. Ισό βας κοφαρκούρ θα στο, ξέρω, που έχει δούρτ. Σε πω να χάνεις και στο. Σκόλα την το. Έτσι να έτσι. Τσουάρ να τύρε, σα μπούχουρ, α. Και μαζί την Ιερήν. Μα! Ήρθα! Πέσατε νόν! Κουκου! Μα μπρε! Αχωτικούς σάτς του πιούβε, α! Σε μα πάνε μου κθή, μωρέ! Σκιάψε μαζί της ιδιαίτερη μου κθή, νομπτή! Сделать, отдут мне бочку. Но что пак пара сенджейти? На хтай, на игупи без отхопа. Мы смезюни таш, мы не ржит, я мне виуне, юзю юве. А орди куш пью, я. А да, не каля, каля, се сен сбот, бот ти прайве то на та вет. Таш киже под бот, дичь. Хэп, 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 кудуш мы хэп. Ха. Джете младичка, почему сам той, кто у нас вару гица, эй. Мэмэ, мима. Улю-улю, чаш. Эрда, бун джитер нэль. Чори двирум. А так ту понти дичка. Help us, there's no clean water. No sanitation, no bedding. А поскепшту тебя? Food, I have to beg for it. Are you lost, stranger? No. I'm home. Not like you remember it, though, eh? Nothing is in Rome. I hope they all on him spe. I crew him over him. Ah, the tutas. Then, do my crew loyen. Chvaniere, chacha era. Ku, chitas ktukur mbien moreme tikone. E di se come bra, moreme far... Comandante a colonelia. Fa giust nere, giust covsh. C'è stun film c'è a can vro boben. E nonen, con ia vraiten film. Ma bre. Në bërë dhe të orë. Ja nisa me kajtë. Shpo mu i mu. Nuk të rotë. Ja, nuk të rotë. Që ta shkurti del t'i kush në basë. Skaj e i fortë, që. Që kjo, që i del gjethë e i. Who are you? Why did this happen? My father was a hero of Rome. Your father was a great general and a popular senator. So family Emir kjo, ha? E kësha martu? The emperor is a jealous man. A petty man.
Можеш умер кё фема. Emperor Nero. Коко, bouncing tits. He seeks power. Himself forgotten. A cold turn Rome to its people. So the emperor had them murdered. That is what emperors do. The spoils of his greed were divided between his sons, Basilius and Commodus. He lavished upon them great powers and responsibilities. Abon me t'bo skip pune ty, ja. Abon me t'bo skip, vla. Mlo dhe jo marrë dhe nxet me nxirë gjakin e familjes. And you, like all of us, have a role to play. Damocles, spirit... O pet t'rika au, kna që tu mja t'rika, mor vla. Fate of the Empire is in your hands. Oh, fate of the Empire is in your hands. Save Rome from them. Lshom, lshom ta pështoj Romen se veç edhe I pjesë I kena. Edhe hecim. Mene që atë thikë, me këtë thikë shkojmë t'ja u marim shpirti njerëse. Let me see. Po dun me mështin gladiator mranda. Ma bre. Ku. Që tu mërejt s'ta shumë e. Gladiator. Po thot veç ka thonë, se kaloj. Veç këta, që ta shku mërej me dikon me fartë modin. Veç këta me skills atë forta ta mundu mërej, hajtë. A, me kësi sa kica. In case you aren't clear on the rule. Ah, oh gosh. Stabbing, cock punching, eye gouging, poison blades. Kumi kilon çta? Kumi kilon çta më u marr shpirtin nga tonëve ju vetë këtu. Se ashtu që ja u marr. Oh, oh, vesh. I shola nuk milson as asi. Smlai. Mbrona. Edhe ty ta marr shpirtin. Unë jam gladiator, unë e odheqi shtu. Ku, vesh më së më thuj se to kon. U, duhet më rej me njerë shtu. Sa shpirtin, edhe sa shpirtin duhet me marë unë e shtu. Ah, sa kica. Kjo bash gladiator, tu më këshirë me fenë aty. Tu thonë kusho ky. I forti. Që pja u marrë shpirtin, a i kini nxeju sa shpirtin e mora që? A i kini nxeju? This is unexpected. I think my brother Commodus may have a contender here. Oh, po më du më më qitë mure me vlat vetë. Bring on the next act! A champion of the arena. Po ka do në tjetër konë më apru. Justinus! Watch yourself. This one is serious. Kuku. Lema, lema, çta do bëj? Çta do më ta myt? Çta shpejt e shpejt? Do na merr na me juve. A dhe edhe ty. O, oh, e hongra një. You, sir, have the potential. You're what? Po, pështoj mira. Now, let's... A ka mo? For our next... A ka mo? Two champions. Romulus checkpoint. And Remus. The killer Dash. Of Carthage. And let's not make it... Oh, e hongra, bre. Tash, mazor al mazor, si që shkom thon. Kuku. Veç mbroju, ej, ej, Tisha. Tisha. Njëher, dyher, triher. Kill the bastard!
Cuckoo. А что? Тут мы броет машину, что? Ау! Тамар Шпирин, не он и все, что тебя шпей. Ракеты, ты, все, что тебя шпей. Эх, как я смехта. Эх, как. Scandalously fun. Scintillating. Cool. Most такие шат энергии. You want to fight for your emperor? And you shall. О, кумик таш. Ага, поначон тока пошт. Чё, кейт? Кейт дукатин, что всё? Po këshim që ako me thonë kjo që tash në basin ashti një mure me njerëzë. Edhe një pjesë në pretë, e shtata, e teta, edhe ndo këtë është fundi që sa e loje e krym në këtë javë, ose nesër, me një ere, e krym edhe këtë pjesë. Ama që da i ka. You've transformed killing into an art form. I, however, jam bo vrasës shok shumë i keq. Pi masakroj njerëz, gjuna, pi me. Qështu që e bo në generala komadanta, qështu që e ku bo e dhune për mu marë titullin komadant. Ju e dini ato, sa njerët ja ku marë shpirtin këtë loj. Së mundën i me në gje. Containing a hidden surprise. A small veç skip me mujt me boj shkon. Mas mir ti po ponalen me kçyr vidon. Great love for the empire. I suppose it could be made to quite anything really. Çti kryt dumia hek në fund. Spat me shku në fund vjesht po ja mora që ta shpirtin. Ha, ku... Spat këtu fund që fund, që ta shë jam ora shpirtin e. Ku sa me, që ta e komprit e. Që se e komprit. Blood. Ha. So much blood. Po shë të e lirë me mërë vla. Down the Senate. The street. The streets of Rome will run red. Ku... Po thot shumë gjak rrug të Romes kanë mu mblu me kuq krej gjak kum po thon me prondrat mje merja shpirtin ose po the hajde merja shpirtin merja spirit of vengeance merja shoj. Ajde, shko? Shko tash? Shko se të nëzohën ashtë në tavolin. Mosë më prek. Sajt prek. Damocles. Shumë e mirë kjo qikave që kanë gjyros pak. Damocles. Që ti mëre brusët veshë? Slain by the great general Mary. And that general shall be slain by Damocles. A u kry pjesa shtata, jo. Po. Dyq. Se ty qështu i ki pas edhe vendin. Checkpoint. Kë mu më duhet me ndërpre në gjirimin e vetës, më vjen keq, se s'kom shumë bateri, po më lajmëron, edhe
Lohen për vazhdoj gjitha shto. Shim. Hajde, përshkojmë ka dole. And cut this. Ndokët bëdojnë me nashti në arenë, po petë kena u masakru me dikone e një. Qërëni, 7 pjesë e në ditë e gjysa suar dhe e një. I mbushë, mom qërë nëjë, të aman si në gladiator ju, nëse kini po filmin në gladiator që shto që u bëjshin gati për medal, mu vra që ku është arena nëjë, nga bre. Nga. O, ta shikom njerëzit e mi. Ku në Koloseum jene ardhe? Në Koloseum. Vesh këshin e tash publiki maj madhi. Në atë kohë u konë në Koloseum, në qëtë arenë. Ku... Dullem. Ku me bo emën unë e qëtu. Here come the gladiators! Ku... Gladiator. Qëre një veç për para që shënë re njerëzit për publikin. Si qëta që shrejnë boks, karate, në UFC, për para e në pre, për publikin. Që të malin, që kjoj mali, që kjoj mali, po më vynë mu. Qa ashtu? Damocles! Sa copa duhet mi janë gjehu në shtina për me vra mërbur. Pishtujt pishuj njerë, eh? Ishala s'na kanar shtu. Es po shkojmë tash poshna. Me njerë janë isim, ha? Ku që? Që kjo tash gladiator, shtu bot gjoki. Dej të guri. Ta shë ju vjen randi tonëve, ej. Nuj ju marrë shpirti, cunë jëmë gladiator. O, mos, që kuj madhi, ej. U duft me pre. Oh, të madhi nga mani. Të madhi nga mani, ama qëtina t'ja marrë shpirtin. Ej, këtu. Gjak, komu bo këtu, ej. Vesh t'jo marrë shpirta e më të shku. Kuku, shka njeri, sharaj. Oh, qam ka drobit kjo e. Ako? Pastroni. Kuku, shfar të premi. Që kjoj modi, po më pengon, bre. Që ta dvozit merna isha marrë diqysh, po këta njerëzit e mi... Spo merën me këta tjerë. Oh, pa më shirë. Sa njeri, qashtu merja, në zemër. Këtu më kapë këtë. Nga pak se se ki... Qa e ka mjek mëne? A mu imi ti nxje bile 2-3 herë e mëne? Që të madhin merna me të madhin të uik. Vesh ti pastroj 7 vëzit njëre. Uha! Aha, shtova pa. E preva e, check pointi. Qka me bo tash, tregom? A na vjet dikush ka qe e dera? Farkull shedre? Ha. Ti kalli qto?
Kjo kal, rrugën e qela. Rrugën e qela une. Ku... Jena mundu bolla. Që krejt të prezentu aty. Ja, erdhe një asë i madhe. Ja, diçka. Për marqët madhe njëre. Për marqët madhe njëre të na mërë në mjue. Se po mërë kohë shumë kjo madhe. Qa po breakdance po këtë isha. O, mbrojt mirë. Qa, shtu trashurino. Trashurino të... Unë jëmë gladiatori i vërtet. Ju... Ju jeni i krejt pishpirika. Unë e udhëhesh ishtu. Që qka duhet këtu tash me bo? Ope, qka duhet me marqit? Flaka? Duft me ardhe të kjo flaka. Edhe që erda. Light the victory. Duft me dhez këta fitoren. Që? Gladiatori është meci. Me gati 13,000 ushtar. Qfar ndjenje ishte për mi prej njerëzit? Nuk mundeni me besu. Ku më shoj tash për fundi më shoj tika. Halo? Po na nuk dërzohen. Doket se kjo pjesa ma e gata në krejt loj. E kur kena me bo pjesën e tet në është ta e boj me dy pjesë. Se shumë gat po deli. Oh, çfar fati pota. S'mundeni me ditë që shë kam shkoj nerva që ta që këtë që po foli. S'mundesh me ditë që shë po më shkoj nerva këtë që po foli. Apo më hypë nërë? Ku që ma ka djegi? Qëta shypë ju në ka dole? Edhe ju vi veç mës mdel, që si druna mës mdojnë. Mere njo. Elshova deren. Një shot në zemër edhe generalat e bojnë qështu. Unë jëmë generali, unë e bojnë qëta qështu. O petë në gladiator u qova. Qësh i pas kanë bohë këto? The wicked Britons sent forth their greatest warriors. They thought they could stop the indomitable murderous feral warriors. Oh, I mori! I mori! Që mori ne pastrojmë na. Nuk do na mu marë shumë që si të nojna. Në veshke. Kjetri. Shumë qërë edhe një i mala si trosh atje. Tash ngojmë shpejt e i troshi. Gëmëre. Gëmës. Qëta shta marrë shpirtin, veç mos bërtit e i. Që që shmerë shpirti, qërë. Qërë kolega i ti tash mbas. E edhe ty. Qëkoj dora me sakit, shkoj qafa. Qa, shtu, pa mu. A ka mu. I misremembered. There were actually many more murderers. Feral warriors! Ate vesh t'ja marrë shpirti me njerë dikujna. Nuk di pse po presin gjinja krejt të une, mora va. Marim XP e pak zamër të mbushëm e qëto sende. Damocles has been brilliant, hasn't he? Kuku. So brilliant that I want his head! 1,000 denaries to whoever brings it to me. Kuku. That reward's mine. Sorry, Damocles. It's 1,000 denaries. Kuku, m'trahtune. I'll make it quick, Damocles.
Într-astun, ei! Tahmit, într-astun! Sabră vom, într-astut! Nu comir, și-mi chini trastu, pașa zote, nu comir! Nu comir, să scop șum energie! Ah, se simme shield, bre. Edhe son beten. Që sa i fort jëm. Ah, që shka boje. Kun ka në zonë që është të... Pse më kini në zonë që është? Ajde, ajde. Ost, post, uart, bre. Kuuu... Merna me ka tre se unë jëmë... Hajde, bide një unë minus dhe të shkonë, që ashtu... Hajde tjetëri bre... Që të dhe prej tjetëri... Me njerë tjetëri në rëndë... I fundit. Hajde ti tash. Qa ki lyp ti? Ti qa ki lyp? Ti qa ki lyp? Mut me trahtu komadantin atë që kja ju gjen tonë që e trahtoni komadantin. Une jëm nëjshi. Edhe sa ka? Edhe pak. We'll destroy the aqueduct. Kukë që tash kukë kanë nëmo? Konë po malëshon tash? Konë i të malëshu tash? E kola. Që t'a shkur bjen kjë guri i malë. Ja qelja veti drugën. Qa ashtu? Ku po iktja? Qën një nëllët? Qën një? Over the past decade, I have vanquished every nation that... O, me këto pas në mund shi e. Fol, fol. Në është ta mundesh një herë, 2-3 herë, 5 herë, 10 herë me vro, po një herë kur vroj une, ta marrë shpirtin për krejt. A dhe të provojmë një herë, testojmë që ka puna jote. E pas ka edhe kjo shildin. A dhe dash mos politika. Mos e dirë politikin. Aaaa. Kill Commandos, defeat Commandos in combat. Ua, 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 ooo, që e pas, që e pas. Që e... Uha. Po që ardhët mërë kjo djali? Oh, që shpo që ardhët? I fort për ka? Spo di që tas që shpi janë brojt mërë la? Ku, spo mu isha kur gjëm i bosë shtu? Ik! Ik se nga prejti, ik se nga prejti në busho energi, në dojti. Pusho pak se nga të zoni, ik, os du more me to.
Remember, a perfect defeat can open a shield. Сподищуш мій умброй? Чи що? А ти який шилд і матмір, ей! Який шилд і матмір, ей! Ade gjysen ta heka. Edhe ti mu gjysen ma heke. Të prej që shtu qe. Edhe që i ki tesha dukatit i ki ma të forta. Që mos festo, ej. Mos festo se s'ki me festu edhe shumë. S'mundesh me festu edhe shumë. Mere frymen e fundit. Ta shqohet kjo pet. Ha, trahtar. Trahtar ma gjyti zalin në sy. Që ju kam busht ashtë energji o pet qërët. Come on, Damocles. Take your vengeance. Over here. Commodus, you fool! I'm Commodus! E ka pi, ja ka qit drogen! Ku, ta shqish muj me ditu ne? Is it him? Kësht! Aaaa, që më kanë... Ku muj me ditë cilë e omar, vla? Mi kjerë drogë. Qa ju kom teku në... Që ti në ju kom teku. Oh! Që kjo? Që ta jo? Mosë mësulman jej, a nasha duhet mi avra një ka njështë. Kuku. Po duhet ka mi avra një ka njëj. Hec, shkojt dhe tjetri. Hec më suvano. O, sa kështu ja prej ato, bre. Ate dhe shto. Njëh ka njëh përduf ka mja prej. Mbas ato. Preja. Qashtu. Edhe tje tjetre. Priti mështë që ta. A, edhe një umbeti. Kuku. Vesh edhe një umbeti. Vesh ta marrë. Ti e marrë shpirtin edhe shtina, edhe ti e mbetëna. Qash. O, pet. Tash serios, a? Kuku. Ade. Ku s'far tremeve po bëj? Po ka do me mytë s'ta shëj.
Hajde da pakena me tamo špizin. Mere ti paktaš. Kuškujna pijamer staš. Ti pak une pak. Ti pak une pak. Ti pak une pak. Moja prav pet mehl moja. Ktu pa pik energije, potrikan me vro meni here. Ku, kreti mi helmu mi veća, tot me bovo nek sumre. A kjo film, kako već. Se ti na šta već paskaš, i paska, i ko mytune. Come on, finish him! Kus, pogodzaj kako kus mu mua fru. Hajde. Kitka dalje mi. O, moja bre. Čeko ti klient. Taman soldierom i helmom. Masakr. Masakr oka bud kdo. Ako. Mo. You understand. I know I'm immortal, but the plebs... Edhe kjo mbet, pa qka me t'bom arti në tom kohën, duhet me vronët. Kur s'mundet me t'bom, kur gjo... Unë jem baba. Unë jem baba, shi qka jo bona. E kja kryt. O pet. O pet, o pet, mu rre me ty. Sa her duhet me t'vrane, sa her duhet me ta marrë shpirtin unë e ty. Shkoj me një farë livizive, jash zakonisht t'naja, unash, djatas, edhe njëra veç mundesh me ma hi, edhe dy herë mundesh me ma hi, e tretën herë t'shkën shpirti, zemra jeme, shkove. Apo që ditë se jam unë shpirtin, a? Shkoj, mos koftkojnë kjo djali këtina e. Një qimë përqin. Kini dasht, me bro, hajgare, me matë madhin, nuk ka hajgare, ja u marë shpirtin tonë me su ndërsy. Ja u marë. Shumë jo mbuj keqa. Ti e... Ti ta shëgjirendin. Mëteni, mëteni, ku o peta? Ama ti u marrë shpirti qështu qe. Ska mo tash, une veç... Flyturoj veç. Hi në mranda. Kjo loj definitivisht më ka pëlqy shumë. Po... I shala nuk lidhe tash... Po... Ta që është ndohë këtë fundi i tetës, i shtatës pjesë, ta në vazhdojnë e teta. Ose halo jo. Jënë të më lypë, ju këmë shefë, ha? Ha, e këmë, e di tha veç një që mundet më luftu si kur ti. Si kur ti që për luftën. E kjo ka në gjoftë. Shpejta duhet me dalë piktujt, mos ma bovë të rathin. Ju ty, atona, ju ty tona. Is nothing but frightened old men. They no longer listen. Duhet me atë plakin, duhet me cëptu. Warned them about Britannia, but to no avail. A përshaj që është po afrohet se na në fillim jenë atë aj plaki, edhe prej fillimit jenë ka njës story, krejt për fillimit që është jena ardhe i të aj, tash do na me vrasin, a jena krejt që tu kujtu, që kena kalu. Tash të tetën pjesë, veç kena mi a marrë shpirtin, o ditin e mirë, ko kjo. Everyone who opposes Rome has allied with them.
tribes from faraway lands have sent them massive beasts of war. The Emperor and Commander. Edhe ju keni këshur filma edhe unë kom këshur filma. So many enemies. Jena këna që të nejë që të tu i këshur që të të fol. Po edhe jena këna që të lujt bashk. They mean to destroy us. Destroy the Empire. With Commodus gone, they'll ask me to assume command. And I'll need my best men. Ju jeni lodh veç të këshyrë, pa më do që shumë lodh unë edhe të lujtë. When I suspected it was you in the arena, cool. I readied this. The Emperor must die. And he will. But we must save Rome first. I need you now, Marius. Fight for your father. Fight for your legion. Fight for Rome. Po, mora që shë jo. Normal se luftoj për Rome. Që kjo pjesa e shtot, që ka zgot. Shumë ka zgot kjo pjesë. Qasë që jëmë lohë, se veç shkëm ja fut gjumë. Edhe... duhet me vazhdu pjesën e tetë. I shala nuk është që ka që gotë, se... shpirtim ka dalë edhe bateria mu ka arzit e kini pa edhe vetë. Po mos haroni me bo share, mos haroni me bo like. Hajde të qyri më se o like a mundë me që për Son of Roma. Hajde të qyri me qëtë video se o like e i qojmë edhe shihim video në arzit.